Është keli këtë procedurën kur ju solli ju lista me 4 emra dhe parlamentit dy lista me 3 emra. Dhe është e vërtet ajo që ka deklaruar Taulant Balla në parlament se të gjithë të ju e bët për të zgjedhur antarë gjukatës kushtetuse Marsida Gjaferlarin dhe a do të organizoni ju ceremoninë e bëtimit për antarë dhe gjukatës kushtetuse të zgjedhur nga parlamenti, por dhe për Arta Borpsin? Shiko, unë nuk jam këtu për të marë me thashe theme të tupshme. Që u takoj në vetëm njerëzve jo politikanëve që nuk kanë asnjëlloj digniteti, jo vetëm institucional, jo vetëm politik, pas familjar dhe shoqëror. Mos prisin nga unë të merrem me gjëra të tilla kurrë. Besoj se veprimet e mia kanë qenë tërësisht të ligjshme, tërësisht të përgjithshme. Ju përmendët një emër, po ju them unë, është emri me CV-n më të shkëlqyer nga të gjithë kandidatët që kanë qenë të pranuar nga apo të sjell apo të përzgjedhur nga KEDO-ja. Dhe është një person tërësisht diskriminuar, duke qarë se për çfarë arsyesh, dhe është një person që nga dy persona tërësisht të shfaqur politikisht si antar të KEDO-s ka marrë vlerësimin zero. Dhe kjo është arsye pse jemi këtu. Ndërkohë që i ka patur gjitha kualifikimet më të larta nga kushdo tjetër, sipas se takon shkollimit, sipas se takon eksperiencës administrative, edhe të gjithë vlerësimeve të tjera për karrierën në gjyqësor. Kështu që këto janë gjëra shumë të qarta. Presidenti nuk merret me asnjë individ. Në qoftë se presidenti nuk do të kishte besimin tek asnjë individ, do të thoshte që unë nuk kam besim të kaskush dhe nuk kam detyrim që të përzgjedh dhe të vepronin si të dëshironin. Kështu që të ndërtosh një proces, kaq me shumë probleme që unë nuk do të doja të evidentoja, po tani janë evidentuar qartje për fajin tim, po për fajin të mungesës bashkëpunimit nga kryetari i KEDO-s dhe nga parlamenti për fat të keqë, dhe përpiqesh ta banalizosh në histori të tilla, aq më tepër kur bëhet fjalë për ndërtimin e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, e cila asnjë ditë nuk duhet kishte qenë e mbyllur dhe bosh, siç ka ndodhur, dhe kjo ka ndodhur qëllimisht. Ua kam thënë 1000 herë. Edhe disa diplomatë të korruptuar që thoshin që më mirë pa gjykatë kushtetuese. U kam thënë se ne kemi bërë marrëveshje ku kemi vendosur që edhe gjykata kushtetuese të vendoset dhe ting. Dhe marrëveshja ka qenë që asnjë ditë Shqipëria nuk do të ngelet pa gjykatë kushtetuese funksionale. Mund të kishte i vakancë, mund të kishte dy vakanca, po jo zero antar të gjykatës kushtetuese. Se kjo është e vërteta. Se edhe antarja që rri atje, zonja nderuar, rri që të mbaj hapur derë në institucioni se ka 3 vjetë që i ka mbaruar mandati. Dhe nuk ka ndodhë kjo situatë pre vetingut. Jo, kjo ka ndodhë sepse në kryet KEDO-s duhet vinde një ushtar i verë për i partis. Në shortin e partë KEDO-s 2017, nuk u pëlqyen emrat. U blokua KEDO-ja para, bëjo. A me mbani më mbese. KEDO-ja 2, 2018, prape një dhe që nuk u pëlqyen emrat. Sepse duhet vinde pikërisht një ushtar i partisë, i cili në kundërshtim edhe me statusin që ka, sepse ai është organ kolegjal KEDO-ja, bën loja të tilla personale që të vendos pozitë presidentin e Republikës, kryetarin e shtetit, komandantin e përgjithë forcave të anatosura, kryetarin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare sipas kushtetutës, që të shkel ose të shkel kushtetutën me pajir dhe të akuzojnë që shkeli kushtetutën, ose me lëra të tilla të turpshme që as sa fëmijë rrugatësh nuk i bëjnë, të papjekur dhe të paedukuar, ti rrëmbejnë kompetencën kushtetuese që ja ka dhënë kushtetuta e Shqipërisë, votuar me 120 vota, e bërë me Komisionin e Venecias, e bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, e bërë me Bashkimin Evropian, ti rrëmbejnë në mënyrë mafioze. Kjo është e vërteta. Dhe këtë ta dinë gjithë shqiptarët. Dhe në qovë se këta zotrinë mendojnë
që do bëjnë drejtësi në këtë mënyrë, atë që ta shqiptarë duhet ta dinë. Se kur ata guxojnë dhe bëjnë këto lojra me presidentin e Republikës, për gjykatën kushtetuese, kur gjykata kushtetuese është kaq e qartë, mendo se që bëjnë me ata hallëgjinë të Unazës së Re që do kenë procese gjyqësore, me gjithë ata që do kenë probleme me atë korporatën që është ajo që po bëhet për të marrë ato tokat edhe pronat, e me sa e sa probleme tjera gjyqësore që lindin në Shqipëri, se në fund fare presidenti i Republikës vërtet i bëjnë këta këto dëme, po del tu para jush, flet, duan s'duan mediat, një pjesë e tyre do vinë, do japin, e kështu me radhë. Po ata të shkretët ku do ankohen, kush do t'i dëgjoj, si do të mbrojë të drejtat e tyre? Kështu që unë i ftoj të gjithë, bëhen përgjeshëm, mos e majnë si lojë të lehtë këto, sepse në këtë mënyrë ja kanë shtuar kushtet Shqipërisë. Edhe nëse duan vazhdojnë konflikte të tilla, ti përshkallëzojnë, për fat keq, do t'ja shtojnë dhe më tej kushtet Shqipërisë gjatë këtij dimri. Boll jemi krusur nga kushtet, nuk kemi ngjetur rrëzohemi për tokë fare deri në pranverë. Dakord?